Teatri i qytetit në Gjilan mblodhi tifoz të shumë të klubit futbolistik Drita, jo për shfaqje teatrale, por për një organizim me karakter humanitar. Intelektualet kishin vendosur që përmes shfaqjes së ndeshjes futbollistike atë të finales së Kupës së Kosovës në vitin 2001 mes Dritës dhe Gjilanit të sigurojnë mjete financiare për t'i bashkuar më pas me fondin e grumbulluar në kuadër të iniciativës humanitare për familjet skamnore. Një nga organizatorët, Jeton Rashiti, tregon se interesimi njerëzve të vullnetit të mirë nuk ka munguar përgjatë gjithë këtij aksioni. Këtë iniciativë e kanë nisë para dy ove, kanë mbledhë në për tifoz tonë disa bizniset të Gjilanit që janë përkrajës të Dritës, në kanë timu me disa produkte, disa me para, për më shumë është e bazuar në tifozët tonë intelektualit. Mi është i nuk e, me thonë drejtën, nuk e kumë pritë këtë interesën që kanë me ndimu ka shumë, për ja ka vletën që e kena marë këtë iniciativë. E një nga intelektualet Alten Zeneli, i lindur në vitin 2003, dy vite pasi ishte zhvilluar kjo ndeshje, tregon me fjalë të shkurtra dashurin ndaj klubit dhe përshtypjet për këtë shfaqje, e cila sipas tij do të jetë motiv për të qenë një intelektual krenar. Sonde ku marrë me këshyrë lojen Drita me Gjilanin, që lujtë dy vjetë ma përbara që paras me lindën, kështu që ku posë qefë me këshyrë dhe këtë lojë, se gjithë lojë, këmë shku e këmë përcjet Dritës, po këmë pas qef me këshur edhe lojt që në lujt me artë. Lojt e odok shumë mirë, para qitjet më të mira i kam pas si gjithmonë intelektualt, edhe tashtë që shion edhe që shion kam përbara, lojt e kështu si futbol, ka qenë shumë e mirë, më ka pëlqy, këmë pas qef me po edhe këtë lojt. Kupën që ka fitu Drita, ka shty për me këshur Dritën edhe me tej, ka motivu ndryshe. Në anën tjetër, një nga tifozët e vjetër të Kaltër e Bardhëve, Fatos Ramadani, kujtimet e kësaj finale i kishte të freskëta dhe këtë triumf e kishte përjetuar si 13 vjeçar. Po, ka qenë viti 2001, po në atër kam qenë 13 vjeçar, kam qenë edhe prezent stadion me prindin, me vllazni, normalisht si një familje dritashe, edhe imi kom prezent, ka qenë një ndeshje e mirë, kom kujtime të mira, sidomos fundi ka qenë diçka jashtëzakonisht interesant dhe i lumtur. Edhe jemi kon të gjithë zum që kemi fitu kupën. Fatos Ramadani, i cili tashmë është pjesë e klubit Drita, në këtë rast tha se futbolli ka ecur përpara dhe gjërat kanë ndryshuar për të mirë, gjërsa shpreson në rezultate pozitive të Bardhë Kaltërve në stilorin e ardhshëm. Po, ka përparu futbolli, vërej e dallimi mall shumë, tash për kemi avancu shumë futboll. Edhe kur ta këshyrum tash këtë ndeshje me ndeshje dhe tashmit ka një diferencë begisit të madhe. Besoj që jemi në pozitë mirë edhe për titull, jemi vetëm 4 pikë larkë titullit, vendit parë për menoj, edhe për kupën e Kosovës jemi begisit mirë, tash e kena me istogin, besoj që dhe ta kalohme edhe istogin, besoj që edhe në kupë do të ecim tutje, po besoj që edhe për titull deri në momentin e fundit dhe ta ndjekim. E gjitha mjetet e grumbulluara, intelektualet i konvertuan në produkte ushqimore, higjienike e dhurata për fëmijë, duke shpërndar më pas pako ushqimore tek 16 familje në nevojë në komunën e Gjilanit. Krejt në fund, tifoklubi intelektualet falenderon të gjithë tifozët që në ndonjë mënyrë ndihmuan për realizimin e kësaj iniciative, si dhe bizneset kontributdhënse që mundësuan realizimin e këtij aksioni humanitar, duke uruar një vit të mbar, shëndet dhe suksese për gjithë qytetarët në vitin 2018.